Shosh do të bëm kurizin, apo jo qytar? Vendimi këshillit është ligj. Duhet jetoj që t'luftosh më mirë. Këte e plekiruam dhe vendosë më t'jenë kevicë. Pa shpisi! Jove. E primi gjajaj, dhe. Që marat? Më më shtilët një stilem shtu në kryk. Êshtë u rejtja. Ajo t'je por zbirë. Edhe dashurie, që marat. Mëre, Abedin, nuk t'kam pyetur, ato kanë këte mija i ke shkruar në defterin të antja bëja? Përse t'i shkruaj? Ato i të ndoni gjithë fshati, i mathe dhe i vogël. Shnel, shnel, shpejt, shpejt! Dhe nërë për zjarë i dhu në rëbirë. I dhu një jonë, fëtëra. Pas të të mullon bëllin. Da të letë të lortë. Oficeri i kërkon të dëgjoj fjallën tuaj të fundit. Na ikë një prangët, dhe mos të e lini sytë. Gutë, gutë. Ata do të vinë. Të rronë Shqipëria! Ti o popullë lam të mira, me një Shqipëri të lira. Ti o popullë lam të mira,
Tvirtairo Plumbinė prisimena valą Emilin durvedov desim Kata to Oja!